Këtë të mërkur, qyteti i Korçës është zgjuar e veshur nga akulli dhe temperaturat ulta. Prezenca e akullit në rrugë ka bërë që 20 persona të përfundojnë në spital për shkak të dëmtimeve pas rëshqitjes. Sipas kryeinfermierit të urgjencës në Korçë, Elton Koleci, dy persona kishin pësuar fraktura më të rënda dhe u dërguan për mjekime të specializuar në Tiranë. Si pasojë ngritjeve të sotme në urgjencë, të jenë paraqitur 20 raste. Dy nga këto raste kanë pasur fraktura të theksuara dhe për këtë rast ato janë dërguar në Tiranë. Një rast është shtruar, ndërsa rastet e tjera kanë marrë ndihmën e duhur dhe janë përcjellur me mjekim në shtëpi. Deri tani gjendja është e qetë dhe e stabilizuar. Nuk ka pasur asnjë problem më madhor se kaq. Një ditë më parë mjegulla në qarkun e Korçës krijoi probleme të mëdha në qarkullimin e automjeteve. Në aksin rrugor Korçë-Kapshticë.